8 piktura nga Edi Hila për ekspozitën e tij më të fundit personale të artit bashkohor të titulluar Viti 11, e cila çelët në Galerinë Zeta në kryeqytet. Teknika vajnë kanë vazë dhe ngjyrat e ngrohta sjellin periferinë e kryeqytetit apo dhe të qyteteve të tjera shqiptare në tablot e Edi Hilës me një frymë më të ngrohtë poetike, përmes atyre detajeve që piktori ka shkëputur nga realiteti shqiptar, të ndërthurura gjithmonë me një ndjenjë ambientaliste, ku nuk mungon jeshilja, pemët, natyra. Ajo pak a shumë që ndodh ose çfarë kam përjetuar personalisht në këtë moment, në këtë periudhë, domethënë gjatë këtij viti të fundit. Sigurisht, mënyra ime e të punuarit edhe komunikimi me atë që kam del përpara me realitetin, sigurisht është i vetmi frymëzim, si thosh, i vetmi mënyrë për të dalë pasaj në veprën e artit. Kështu që nuk mund të jesh indiferent kashi gjithë situatës që ndodh në vendin tonë. Arti bashkohor duket se mbetet një ndër shqetësimet e piktorit, i cili tregon konceptin e tij në lidhje me punët e paraqitura në këtë ekspozitë personale të hapur në galerinë private Zeta. Që ti jesh bashkohor, ti duhet që mbi arsyrën ose mbi atë që nuk është bukur ose nuk është mirë ose që shkakton një problematik, ti zbulosh dritën, të nxjerrësh dritën, nxjerrësh përfundimin. Domethënë, ai që është bashkohor gjithmonë vjen me propozim. Domethënë, mbi atë realitet nuk e pranon atë realitet. Në të njëjtën kohë është pjesë e tij realiteti dhe nuk duhet i largohet atij realiteti, por sigurisht mbrapa kësaj vjen propozimi i tij që duhet të jetë dritë, duhet të jetë një propozim që i shërben gjithëve. Siç shpjegon piktori Hila, ekspozita viti 11 ndahet në dy pjesë. Në pjesën e parë shfaqen ngacmimet dhe objekti i pikturuar vjen nga situata e qytetit, ndërkohë që në pjesën e dytë të ekspozitës artisti synon të paraqesë objekte që dallojnë nga të parat për rëndësinë e tyre emocionale. Ndërtesa që nuk janë më si komiteti ekzekutiv apo piramida, e cila së shpejti mund të zhduket, ose edhe salla e kuvendit. Në këto tablo ku pasqyrohen godinat e rënda të institucioneve, piktori Edi Hila thotë se kërkon të thotë thjesht të vërtetën për momentin që ato kalojnë, ndonëse kjo e vërtet mund të jetë e dhimbshme.